përshëndetje mirë, përshëndetje, jam unë Simon Tanush nga kanali Shol Ship. Përshëndetje për të gjithë ju që i përcjellni batutat tone, përcjellni epizodet tone, përcjellni emisionet tona. Jena këtu sot në aeroportin e Prishtinës, në aeroportin Adem Jashari. Pra, sahar që e shojmë aeroportin, na kujton ato udhëtimet të mundimshme, na kujton atë mallin e mërgimtarëve, na kujton mërgimtarët të cilët e lënë lindjen shpesh dhe ikin me dhimbje, me lot, me vaj në buzë, e lënë familjen dhe largohen lërgë me shpresën që do të kthehen dykur në vendlinjen e tyre për ta përjetuar atë dashurinë, atë respektin të cilën e kanë gëzuar kur kanë qenë në moshën e vogël. Dhe sigurisht pas shumë vitesh kur kthehesh në vendlinje nuk ekziston më ajo harmoni, nuk ekziston më ajo dashuri. Pra është ky aeroporti që sheh më së shumti përqafime dhe po ashtu sheh më së shumti vaj në njerëzit dhe në sytë e njerëzve. Kena dalë sot këtu me një arsye shumë të fortë, miq. Sot do të kthehet nga bursa e Turqisë një familje që ka emigruar dhe është larguar nga Kosova. Prindërit e tyre faktikisht janë larguar nga Kosova para 60 ose 70 vitesh kanë emigruar për në bursat e Turqisë. Dhe sot kthehen për ta vizituar vendin e tyre. Kthehen aty ku i kanë rrenjet, kthehen aty ku e kanë shtëpinë, ku i kanë themelët e shtëpisë, kthehen aty ku e kanë atdhën e tyre. Plot mall, plot dashuri, plot vaj, plot gëzim. Sigurisht do të ketë sot, të cilën do të përqojmë përmes ti. Ekranet do të përqojmë edhe të ju, të gjithë mërgjitar, do të ndajmë së bashku me ju, sepse po besoj se të gjithë do të gjeni nga një pjesë të juaje, nga jeta juaj do të gjeni në rasën e kësaj familje. Kthehen pas 60 vitesh, kthehen në Kosovë. Se si do të shkon ky kthim, si do të shkon kjo vizitë e tyre në Kosovë, le ta shohim më mirë përmes videos dhe përmes stories të cilën kemi përgatitur na sot Enkas për ju. Ta ndjekim bashkë. Përshëndetje, mirë se keni ardhur. Përshëndetje, mirë se erdhët, mirë se erdhët. Si kalut? Merhaba. Si kalut? Mirë se keni ardhur në Kosovë. Si po kaloni? Hoş geldiniz. Si po ju duket Kosova që keni ardhur këtu? A mu po ma vesi sha? Po, ty jash për shembull. Si e keni emrin ju zotri? Si emrin, si quheni? Emrin madem. Evet. Habib. Habib. Mbi emrin? Bayraktar. Bayraktari. Habib Bayraktar. Ama te Turkia ja kam bu Ibrahim. Ibrahim Bayraktar. E prej ka he tjeni në Kosovë, aq? Prej ka e keni vend lindjen? Vatanin në Kosovë? Binin eden soruyorsun, ben Türk'üm ya. Gilan. Prej Gilanit do me thonjeni? Evet. Bab qysh jem po jem Türki, baba po le Türki, edhe na po rritëm atë. Dhe qysh po jo do këtë sot, a keni qenë nëjherë në Kosovë, a një kone herë ma për para? Güzel, güzel Kosova, çok güzel. Çok güzel. Kosova çok güzel. Seni seviyorum. Kjo zonja, kush është kjo zonja, është bashkëshortja juaj, apo? Zonjë, si quheni ju? Karim, karë. E hangsh, emrin po thamë, si e keni emrin? Ha, benim Yaldız. Kjo është bashkëshortja juaj, a? Gruja juaj, a është? Hanem, dyo, edhe. Hanem, gruja, shqip thot gruja. Gruja, kjo është shqiptare, a është... Jo, Türk. A ti jim martu me turqelike, apo? Ljadëm, ben... A na u që konë shana? Eve, po pas ma heret une. Po? Fisnik. Gru në këni po. Ha, shqiptar, Mitrovica da. A je koni martu me ti përpora me shqiptare? Moti. Moti e martu me shqiptare? Ajo po dek. Po dek një po. Aha. Öldü. Ka vde gruja. Vefat etti. Aha, e kuptova. E kjo është gruja e dytë, apo? Iki. Salak gibi orta Iki, e gruja e dytë.
iki, e dyta, po. Zonja Jaldez, Jaldeza, po. Eve. A je ka najherë në Kosova, është, cila... E, po vesish Kosova, da? E, andatëm, andatëm. Juk, hera pari ajë. Për herë të pari e në Kosova. Eve. Dhe si po doket vendi këtu? I. A, po ta pëlqen. I. Jane. Eve. Po thot i pëlqen Kosova këtu, a? Eve, ta, qo këzel, a, qo këzel Kosova, da. E këto, këta e në familja juaj, a po? Mia, qo gjuklarëm. Qo gjuk? Këzëm, ollëm. Kini morë së gjuk prej atjeshit, a? Jo, jo. Jok, jok. Evladim. Evladim. A, evlad, aha. E, këz, eve. Olan. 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 E, shika? E, sugar. Sugarica. Sugarica? A, eve. A, shika vogël është kjo? Eve, këqymës, bu. Këqymës? Ka shpia jani? Po. A di? Po, po, sugarica, po, po, ka shpia, atër hajtë të bërojnë a fmi. E po, kjo vajza, si quet, kjo vajza, si e ki emrin? Özge, Özge. Për shëndetje. Özge. A po kupton shqipti? Arnau Çanliu mësë? No. Jo. I kjes ta trit jani? Jo. E gledim, bak. Rinja. A? Sonra, kardeşim. Trit. Trit. Sonra, sonra ma. Nuk ka si, Arnauçi. Nuk po flos. Oğlum, oğlum, bu da oğlum, Dolkan. Dolkan. Jole, si quhesh? Si e ke emrin? E adın, adın. Dolkan Yılmaz. Dolkan. A, Dolkan. A, më vjen mirë Dolkan. Sa vjeçar jeni? Kaç yaşındasın oğlum diyor sana? 22. Ça po thot? 22 ta, 23 apo bon. Ti dhe fshanja kanja, më vjen mirë. 22 vjet. Po kjo vajza çfarë moshe ka? Edhe kjo 20 po ka. 20. 0. Jo, Mirë shumë. E ku keni më shku ju? Ke ku e keni vend linjen? Ku keni më shku ju në Kosovë? Gilan. Gilan? Gilan, po ke spija. Prej ardha ju jo shpreh Gilanit, ha? Ja pia, po marrën bab gjyshjat. Çka ja pia? Shpia jani. Aha, shpia. Shpia, po ke aty? Trolli. Evet, evet. Aty po kem topra. Toka. Po, toka, po, po, toka. E, na po shkojna Gjilan. Po, a je ka na i herë ti në Gjilan, a je ka na herë të shpia jote? Gjilana, gjitë ti mëse anë da e në? Jok. Nuk je ka na se hera? Hera birë. Hera parë që vjenë këto? Hera parë, po këto Kosova da. Ane, a jo ka marë mollë për Kosovë? Qok. Qok, qok. Babi, jam, babaji. Babaji. Babi. Ai, babi. Ai, babi. Pra, si që po e sheni, miq, ka lot gëzimi, ka lot dashurie, ka lot që janë kthyer pas 60 vitesh ose 70 vite. E, dynja da. E, biz, Türkiye. Niye bizi almadın yanına? Şey yapma, yapma. Biz de Zotri Habib, këta sigurisht janë lot gëzimi, apo? A po kaj? Po, për shka po kani? Po këzime janë. A po keni këzim? Këzim po kena janë, po e birë, hera parë. Po. Po, Kosova. Në birë, po, po. Kosova, da, po. Po. Birë, shumë. Janë, në, Turkije. Unë e s'po ka janë, s'po ma intereson shumë. Jo, kjo nuk mërzitit, po thotë. Jo, kjo Turkije. Turqilike, po. Jo, Kosova, ja Turkije. Ama po mërzitit janë, se... Buri po ma mërzit janë. Po, a fol shqipti, a kupton shqipti, po, Jaldës? Po, kuptojsh. Az? Pak, pak. Po ma mësojsh janë. Une po mësoj shqipën, kësoj, kjo, po pa, ja, az. Po të shpia, a fol një shqip, a fol një turqisht? Jo, këtyrshe, tyrshe. Kjo po fol me të vetat. E vet, me vlatlarëm tyrshe po nëshio. Familja, tyrshe, a na, u po fol një shqip. Guën shqip arna u që s'po haroj. A ti se ki harua? Ja. Për gëzoj e keni mësu shumë mirë për e flit një gjuhë në Shqipe. Ne u qak po vina. U qak. Shka është u qak? Havalari. A, me avion? A. Avion. Më vjen mirë. Atër ne, a mund t'ju për cilë... Vet, a... Krytje? Po, po, urno. A, vet. Urno. A, tu Kosova da. Po? Raca, rat. A, sus, sus, oros, po. Qa po thot? Po thot, un, un. A, un. A. Jo, mut, ben. O, sus, pe. Po thot Kosova mut, po thot. Jo, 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 jok, jok, pa, jok, jok e bladu. Një pytje, po, një pytje, urdo, urdo. Kosova da, raca, këpek. Po. Ha,
Kangi yaraca? Ha? S'po kuptoj, shkor. Po thot fara. Çernat, çoraca. Ah, kangall, kryes është kangall ose shen shorri? A këtu shorri? Po, shorri. Turkia kangall. Kangall, po, dhe këtu ka kangall. Eh? Dencica. Ah. Aha. Mirë shumë. Ah, edhe. Ama unë e thov, afet darsinis po thoj muta akuma kam su jani. Pra, e keni mësu me fol fjall të pista, fjall... Eh, ka shpija, o bu. Mi e shumë, a do t'ju përcjelim sot të këtërit të shpija juaj? Po, na vish për masa janë. Po, do t'ju përcjelim dhe do t'i ndojmë të gjithë shikusit ton, do t'i ndojmë ato emocionet e juja, ato... Bida kika, tu Kosova da, Arnaut, guën Shqipa po, po arëni. Ja, ja, edhim, edhe na. E, edhe na edhim guën Shqipe. Po folin, ma... Ti s'po folish, ma shumë. Ta po folish janë. A po shkojna? Evet. Bize gidiyoruz. Haydi gidiyoruz. Çok mutlu oldum. Yaldır. Efendim. Ahır. Ha evet ahır. Oo, yapa. Evet evet biliyoruz biz de ahır diyoruz. Heh. Bak şimdi yap ya da. Aa, çok duygulandım. Çok. Çok eski. Ağlayacağım şimdi. Evet. Babacığım. Burası nasıl ev? Oo yazın. Bak. Ya kocacığım burada bak. Biz mi yatacağız? Şu poflej nasıl? Yap ya da. Ya, yok spoka, yok. Spoka dritaret yani potutiş. Yok yok yok. Bak şimdi. He. Yap ya da baba anne. Evet. Senin annen. Eski, Nana ote. Eskiden. Evet. Evet. Poyetoş. Po anladım ben. Ha. Eskiden annen burada yaşamış senin. Ha. Evet, atër mirë se keni ardhë. Mirë se keni ardhë dhe një herë përshëndetje dhe një herë përshëndetje. Merhaba. Qysh ka lutë për rrugë? Rruga Kavil. Kavil kjo vogli Kavil. Aha. Ka munu pak barka ka dhimt. Kavil. Mirë. Po, pe kuptoj. Jani stuardezat kam puth Habibit te faqja. Mirë shumë. Do më thonë, kjo është shpia juj në Gjilana, po? Familjarëve të juje? Kjo po është shpia e vladëm e babë Gjysha. Babë Gjysha dhe Gjysha. Jeme? Po? Tu po linë. Babë Gjyshi jëtë, ka le këtu, do më thonë? E po rritë. Po rrita? Po botë madhe, babë Gjyshi. Kur po rrita madhe, po shkonë Turkje, bursatë. Brus. A jo, jo jeni në bursa, dhe më thonë, atje në Turki jo jeni në bursa. Evet, bursa da jashyrë. Bursa. Evet. E me shka jetoni, me shka mirë jo atje, me shka... Jani... Bu artist, ky po është artist, po lunë... Gjallë është aktora, po? Evet, po lunë seriala. Ha, kızım okul. Me seriale, po? Evet, bu shkola jani, okul okuyo bu, çok...
Shkolla po shkon kësajna janë. A, mirë shumë. Qok akëllë, shumë ka men. Qok kënën. Po. Knimi, a, qok. Kjo janë gjadë, bu gjadë, kyçik gjadë mëz janë. Shtriga, qysh po thoni ju? Shtriga shpijës janë kjo. E ju me shka mirë atje në bursa, me shka punon. A, bibi po kënon janë, në për kana gjegja. Po kënon janë, muzika, da? Mirë shumë. Po punojmë toprak, tokën. Toprak? Pa muk janë. Oris, pamuk. Me lesh punoni, domethën. Edhe, jo lesh, dil, lesh. Pamuk. Aha. Pamuk, jastik, pamuk. A kultivohet pamuk jastik, kultivohet mjalli jastik atje, a? Jo, kjo jastik. Sa dëgjë pamuk. Anladim, pamuk janë. Pamuk. Mirë shumë. E, domethën ju jeni kthy pas sa vjetve jeni kthy? Po punojsh mësuese janë. A profesoresh je ti? Edhe. Hoxham. Öğretmen. Hoxham. Evet, hoxham. Mirë shumë. E maso vjetve jeni kthyer në Kosovë këtu. A jekon ti ndajherë? A jekon ti mish ndajherë këtu? Te Kosova ta? Në Kosovë, a jekon? Hera par. Hera par, ka shumë po merr malli për Kosovë. Babacım yapma, ben de duygulanıyorum ama, vay ağlayacağım. Çürese pomërzit e tani edhe djali, oğlum pomërzit yani. Po vim, hera par po vishtu. Edhe qysh për jo doket trulli juj mas 70... Ka katastrof yani. Shka për thot? Kesh. Çok güzel, mirë shumë. Pi doket mirë, a? Vjetra shpia. Shpia vjetre mirë, a? Po po bum, po po bum. Po. Kur zuba yani. Evet. Korkunç bir evi varmış. Babacığım biz burada mı yaşayacağız? Evet. Baba bizi gece burada sıkıntı yaşarız. Orman gece. Evet. Potot natır yani pot tutmuyor. Anne. Post. Gece evet. Bizi burada yani evet. Camlar yok. Ya ben konuşurum babaanne şey. Otel. Babacığım. Sadece bakacağız evine. Büyük otel. Baba. Evet. Potot. Tu s'ka kushte me flenjt këtu. Po tutin fmija yani, çocuklar po tutin yani, se s'po ka pencere. Gjarpni. Po, gjarpni, po. Yılan. Po hin hamamcik. Evet. Hamamcik edhe po hin mbëf, po. Po, po han gjarpni. Evet. Gel. Po këshyri mrena. Me hi me po shpin mrena? Haj, gel. Hajde. Gel, evimize gireceğiz şimdi. Babacım başımıza yıkılmasın. Başımıza. Do më thonë tash po futëm i brenda mija. Jok. Evet. Hajde, kush po njëri pari? Ben jok. Korkuyoruz, po tutish jani, fmija po tuta. Tutish. Që kjo vogli apo dojsh? Hajde pra, tani po futëm i brenda në shtëpi. Hajde. Sigurisht që shpia është e pa banushme dhe nuk ka kushte për jetes. Da, çka është kjo? Papuç. Papuç anem. Anem? Babaannem papuç. Babaannemin papuçu mu? Ha, evet. Bak şimdi. Papuç ya nanes domethën. E gjysha. A e gjyshës? Ha. Gjysh. Aha. Çka soba? Soba babaannem. Soba anon. Soba. E gjysh, bab gjyshi. A, bab gjyshi. Tu po flen. A, shto ka flejt bab gjyshi? A. Aha. E kjo këtu? Toaletja, ku patilla, që shi thojnë tërqisht? E... Qenef janë. A, qenefi. Qenef. Tu... Ka të i dytë. Iki. Iki, po hajtë s'po hypim, se ko mina, ku më ditë. Më s'ka lonë shkijet në e sen këtu. Gjell. Pse po kani, zotri? Po? Pse po kani? Qok molli. Ka marr molli? Vatandarësit. Pra, se që po shijet, shtëpia është e dëmtuar, është e demoluar me pothuaj se e tëra. Nuk ka kushte për jetesë dhe kjo është e thuja se e kuptueshme sepse nuk ka jetuar me vite të tëra askush këtu. Kjo është dhoma e mosafir. A, dhoma e mosafirëve, po. Ku atëherë? Po. Po vjen mosafiri? Po flen këtu je. Po, e kuptoj. Mirë shumë. Do të thonë ju keni mall akoma, keni mall për këtë shtëpi. Shumë. Ju ka marr malli shumë. Shumë, po na merr malli për Kosovën.
Shu. E di e kuptoj. Kosova është zemra. Kosova është zemra juaj. Jani atëtet po kena një. Tradita të njëjta po. Ja Knur jani edhe ju napo. Po. Flija. Po. Pasul. Po, pasul. Dyner kebab. Po, po, traditat e njëjta. Po. I do më thoni keni rujt traditat. Kur s'po harrojnë? Kur se harrojnë? Ku as Arnaut që kur? Kur s'po harrojnë a me fol? Po flet një shqip do më thonë atje. Po shqip po fol. Na për shpia shqip po fol. Shkolla, puna, tyrqin. Tyrqin. Në shkolla dhe në punë tërqesht? Tyrqin. Po, normal. A shkojnë a poshtë dhe zhvillojnë a bisit? Shkolla shqipe. Bursa. Në bursa a keni shkollën shqipe. Kryetari. Kryetari. Shqip. Arnaut. Shqiptar. Komunë. Kryetari komunës shqiptar. Bursa. Në bursa. E? Pra. E, edhe valet. Po kena si këtu. Po muziken valet. Njëjt jani. Njëjt. Zurla. Tupani, Kuxha. Po. Njëjt jani. Aha, do më thonë krejti këni të njëta tradite, ta djetët. Njëjt si ju pëmarin. I merë njësi në Kosovë. Po merë dorë. Nusja. Njëjt, kur t'ja, njëjt. A shkojnë a poshtë dhe zhvillojnë a besedin po? Gel. Gel, hajde. Gel, ladëm, gel. Ferra, Babacim, ne oldu? Ferra! Ne oldu? Babacim, ne oldu? Ferra, kapıyı! Evet. Pra, siç po e shihni. Her yer yani, bence gidelim çünkü çok korkuyoruz biz. Miç, ka lot, ka mall. Ka lot, ka mall, ka vimbje për advejn, për vatanin. Kus po harrojnë a Kosova da? Ora. Kur? Malli, po na merë shumë, jani. Po e dim e kuptojna. Atëherë jemi mbledh prap këtu. Si është dukur shtëpia, si është dukur vendlindja? Interesant. Duke? Interesant. Nuk interesant. Nuk. Çocuklarit s'po pëlqejnë shumë, jani, shtëpia. Tuta. Biraz po tuti jani. Kan su Türkiye këta me jetu luksa jani. Çunkë i e kena shpi. Türkiye bursa po kjo. Evimiz shpia Türkiye shumë mirë jani. Shpia 3 pas si kata. Kata, evet. Në Turqi i keni shpia 3 kata, po? Evet. Po ke... Gjalla madh. Gjalli madh, po, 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 po. A, tekstil jani. Punon me tekstil, a? A, evet. Dugoja tri lokale, ha? 3. Tri lokale. Evet, 3 dükkanımız var. Onun büyük oğlun. Çapıda? Loja, shumë janë. A, po, ha? Büyük, büyük, loja. Po. Ko aty, tisha, ko këtë janë. Nga... Po, kutush, ko vish... Po, po, kismet, dojnë a marë, kismet, kemi vizitu krejt shqiptartë në Turqi, krejt shqiptartë. Evet, po qiti shaj une. Shaj? Kani po ta qiti qajin une. Po, e... Po, qaj... Kane kini në Kosovë ju këtu? Kërkun. Familjes. Kërkun. Nusë jasë po ka kërkanin. Kja, jo, po, tërshelike, po. Ben, un, daja, hala. E ki dajnë edhe halën? Akraba. Akraba, kajtë e kam. Këtu, tu Kosova da. Akrabalar. I kini... Mos kajsh, janë i se edhe na po mërzitin. Nuk kajtëm. Mos qani, po thonë edhe familje, po thonë mos qani. Po tuti të vogla. Sabër, jo kë sabër. Gjallit, pyte gjallin, apo i pelsen shpia e stërgjyshve, apo i pelsen vendin? Ha, se një sori jo, dyo. Ben jo musun buralërën? Jo, kurda biz jo. Dolkan, shpia qo gëzel, ha? Jo, qo gëzel, po thot shumë mirë. Shumë mirë shpia.
Şum iyi fotoğraf yani toprak. Yani. Burada nasıl yaşayacaksın? Evet, yaşayacaksın. Sen sakın ağzını açma bir daha. Bursa'da rezidansta oturuyoruz burada ormanda. Evet, ama sen su. Pasatma Mir tosun Bursa. Po, Mamir yani kutu Bursa çok geç. Çok güzel. Mamir kutu Kosova'da, Bursa'da. Vajzen me büyüt git özgen apot pelçen. Beğeniyor musun evini? Ah keşke po. Evet diyor. Evet diyor. Türkiye'ye dönelim. Evet. Po thot s'poshkoj hiç turki, po pëlqen. A kishe pas shef ju fëmit për kthaja dikush? A kishe pas shef ju fëmit me jetu në vendin e stërgjyshve të juaj? Si zbuka ja shama. Baba, sami, apo bo ishtia une? Asin, asin. Asin, hajde. Po thot yani gazeteci oğlum diyor ki siz burada yaşamak istiyor musunuz? Yok, yani yok, ben burada yaşayamam. Evet, po thot po, po. Ben burada yaşayamam. Po taş tapiyat. Anlarsınız zaten. Tapiyat. Evet diyeceksiniz zannedin. Po? Evet. Tapiyat na pomarim. Dokumentat po. Shpia tre aktu. Doni me maru shpi tre aktu. Po të praktonin. Doni me arme jetu këtu. Të katona. Baba gjysho. Mirë shumë. E, shka ka dalim për shemull Kosova me venin ku jetoni ju atje? Ka na ndryshim, a ka na dal? Njajt, njajt jani. Jani. Atje po ka deta. Dete ka atje? Evet, deta? Deta. Jeta ma mirë. Anlatacağım sana, eksik mamir. Kalma sen zaten. Këtu pun s'po ka jani. Traditat e kini rujt, a detet krejt e kini rujt, a? Hala na vizitojna. Jani po jon njejta. Türkler, Arnavutlar çok njejta yani. Adet ba? Uçak, uçak. Uçak, uçak. Uçak. Balona yani. Avioni, avion. Yok, uçak, uçak biz uçak. Diyoruz. Uçak. Na po thojm uçak. Adetat yani Arnavut Türkler çok benziyor. Şun po jon njejt yani. Po na kalzoni çysh bohen dosma ta qet te ju për shembull. Njejt, po bojm edhe na çikës kanagjexhin yani, po kan çika. Edhe atje koj çikata? Po po mer dora. Po, po marim dora yani sizin gibi. Yani adetler aynı. Zurla. Evet, zur, tupan, tupan. Tupan. Evet, biz de. Yani ne matros ne mahu. Koyna siyu. Hiç daha nuk poş koyna yani siyu. Si budalat yani. Dü dü yapmıyoruz. Ay yok yok ta ta. Ta nuk kim şani o Borisa. Ya ta ta. Ya se po se kıldı. Si. A shkoni krysh shumë ju me marr, nusëm me flamur. Jo, jo, veç jo. Dy kera yani po shkojna. Bajrakin, flamurin, a keni rujt flamurin jo atje? Bajrak, bajrak, flamur. Eve, eve. Kush e zi, a keni ju? Eve, kush me han? Jo, jo, kush e zi? Me shqiponje flamurin, kush shqiponje a zez? Bakshimri. Flamurin tam po vej. Festa. Po? 28 nëntori. Kush e zi? Me shqiponje ata. Po. Po? Kulubi. A ty po kena kulubin Kosovat. E keni klubin e shqiptarve, a? A, a ty... Flamuri Kosova me yllë. Edhe kuçezi po kë. Edhe flamurin e Kosovës e keni, a? Evet, evet, evet. A keni dikan me përshëndet dikan këtu në Kosovë, dikan ose këtu? Selam po boj këtë akrabalakit. E po boj po tham kur po doni po vini të na Bursa, Turqia. Po presum jo, jo, si familja ata. Kjo, nusja çok mësafirlar, shumë i don. I don mësafir ta? Shumë i don. Çok. Po marim baklava, sütlash, kadaif. Kit po bojna da? Tullum pa. Kebab baba, kebab. Kebab, dyner. İskender. Evet. İskender bojna, kit i bojna. Kit, njejt, njejt, si Kosova, njejt. E gjalli edhe vajza pse ka në ardha? Ka në ardha, vish me e po venin, a kona i arsye tjetër. Ka, po, ka, pik, asit. Ne diyor bu? Salak şey yapıyor ellerinde bir şey anlamıyorum. Pokan şef yani venin et parve. Ha kardı. Une pod ko şef kü pokan şef çıkar me martu me Kosov yani. Ha. Ni martu. Arnavut. Evlenecekler bu Arnavutlarla istiyorlar. Kine şef çıkar me martu në Kosova. Evet yalin. Evet yalin. Evet. Për me gjit çika kina ard. Baba. Evleniyorsun. Evet. Beni evlendir. Ha. Kësta tyrshe. Nuk do tyrshe. Yok yok tyrshe. Yok. Ja, ja, Kosova. Do më thonë... E, edhe kës. Edhe shika, ko shef, mu martu në me Kosovara, me Shqiptara. Shqiptara, jani. Inaci, inaci. Inaci.
inat shora. Aha. Çıktılar e Arnaut evet. Arnautin evet. Domethën gjallë dhe vajza. Turkia po thon yani inatin Arnautit yani. Inat shqiptar yani. Ska kërkum bota dasi shqiptari inat yani. Hyjim, hyjim. Evet. Evet. Atë na kena mu interesu mi a gjet ni nusë gjallët? Evet, sa na gjeni shqiptare. Gjakmësh Arnaut gelini. Ai dena detet, ai den traditat e shqiptarëve. Okay. İnşallah sana bir kız bularız. Allah'ım amin, sen amin, Allah'ım. Babacım, babacım çok sağ. Evet. Sonunda baba evet, artık evet. Büyüdük. İşimizi evet. Elimizde aldık. Komrit yani. Poso diali taş komrit. Yon bu gati me marnuse yani. Atër na kina mu interesu edhe kina kësmet kina mi a gjithë ka një nusë edhe ka një burë edhe djallit edhe shiks kina mi a gjithë e kini mi martu këtu edhe me bo dasëm të madhe bashkë kretë shqiptarët e Turqisë edhe shqiptarët e Kosovës. Po, evet, evet, dy dina për gjatë dy. Kismet, inshallah. Mashallah. A kini nej përshëndetje për fund se na po shkojmë për ju lojmë të lirë juve. Unë e po përshëndeti, po përshëndeti annem Türkiye, në anën teme, babam, yani, unë jo motra Ibrahimi, tatlëses. A, Ibrahim të atlisesin e ki... Evet, evet, loa. Evet. E, ky, ky s'po kalzoj, se ky shumë çapkën kërë koniri. Shumë. Qa po thot? Qa po thot? Ky ka dojnë me hylja afshar, jani, ky. Shmek, si shy shqipjen. Shqip. Po, po, shmek, i kon facer. Aha. Facer. Po, jom i mira. Shumë. Aha. Kur po kanë e ri. Qo keski den hylja afshar, le qik të bu. Po, tra nëtë mashme. Po unë s'ke du. Jo, kjo, unë po refuzoj janë, po të kja shqipë. A dini me kënu nëj kongë turqisht për fund ose nëj kongë shqipë, ose qëfar është do një të shkërë? Habib, zaten kësharë këtë gjë, kjo kanë gatar janë, po kënonë Turkije dhe. Nëj kongë dulit ose të mentor kur tishit, se ju zakonisht ata e në gënë. Jo, në s'po dish ata. Qëfar kongë? Në Habib, Ibrahimin, janë. Me qëfar kongë po do një? Një shqipë, shqipë. Hajde, po, ban. Bir. İki, üç. Başla. Pa me shopo qoriran turqisht, unë shqipja ktheven me një rosh, per që di po qari nuk u likësht jok. Po, vesh dy pika lot. Vesh dy pika lot në sitja pash, më suqmen këtur këqera ta, unë shoje aj me dur në qof, Vazë tjetër mërin e dugoj E me tha shojëm apet Qoki, da vazhëm Pra, miq, ishte konga e famshme e poqor Ruhum da së zë, oj, oj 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 Buna shëllin, dindin, dasin, dindin, luktum, nërërërë. Atër ju përshëndesin të gjithve, faliminderi që kini pranu më arë sot, ju dëshirojmë poshim të mirë dhe të mbarë këtu në trullin tuaj. Ha? Mirë se kini arë dhe ju përshëndesim dhe ju rojmë të kaloni sa ma mirë në Kosovë. A, Kosovë ata. Të shëkyllër, të shëkyllër, arkadaş, të shëkyllër, se lëmë po boni të shpia këtëve. Kalof shë mirë. Otel, otel. Allah shkëra, qapu, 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 qapu. Hadi, selam. Selam. Ağlama sende. Babam benim, babam. Koç. Hadi, hadi otele, otele, hadi. Hadi çocuklarım, hadi. Hadi. Bir bok yokmuş içeride zaten. Of şükür, kurtulduk ya. Kurtulduk yani. Ekmek. Ekmek otelde yiyeceğiz. Yiyeceğiz. Su. Su. Aynen, evet, otelde. Otelde. Hadi. Hadi. Hadi kızım benim. Hadi yavrum. Yavrum benim. Hadi.